Rinj të shumtë kanë protestuar në qytetin e Durrësit përgjatë gjithë ditës së sotme. Kulmi i protestës u shënua në orën 14 ku përveç gimnazistëve të shkollave të qytetit dhe studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu u bashkuan edhe qytetarë të shumë dursak. Ata kanë protestuar për të thënë jo sjelljes së armëve kimike siriane në Shqipëri. Protestuesit i kanë bërë thirrje kryeministrit Rama dhe ministrit të Mjedisit Lefter Koka që të mos bëjnë pazare të tilla që të mund të çnojnë sigurinë e jetës në vendin tonë. Jam këtu për t'i dhënë thirrje gjithë popullit Durrësit, të Elbasanit, që nga jugu i Shqipërisë deri në veri, t'i themi jo armëve kimike. Jo! Të nderuar politikanë qeveritarë, supët e Shqipërisë nuk mbajnë më, ato përzohen. Ato votët që ja dhan për ndërtimin dhe jo për shkatrimin. Prandaj e gjithë njëa jemi kundra. Edi Rama dhe Ilir Meta, dëgjoje popullin. Sirni mendjesh, ose jefti të reqen. Jo, jo dhe jo. Unë protestoj për ardhjen e armëve kimike në Shqipëri, sepse unë dua të jetoj. Pas protestës, qytetarët marshuan nëpër rrugët e qytetit. Ata paralajmëruan protesta edhe për ditën e nesërme, ku qytetarët do të mblidhen në orën 13:30 në sheshin para bashkisë dhe më vonë do të marshojnë drejt portit të Durrësit.